Qire... Pse Agemi këndu gjithë vish dashurisë? Po, vetëmi se hanë që... Po të flanë, a? Jo, shumë e thjesht është. Dashuria nuk një as koronavirus, as luft. As mosh. As sen, për shparsy, do më thonë sen që nuk vdes kur. Te kur des njëri fundin to, kdes edhe dashuria. Edhe delaja shpresa në dritore dhe i mshel, dritore. Edhe për zatë arsyt, dashuria është sen që konsumohet ton kohën, pavarësisht që ndrojnë kohën atë. Po. Edhe për të arsyje, i knohet zetë, unë i knohet dashuris, është temë cila nuk shterë kur. Po. Pa që shkurave që kalojnë, ajo mbetet aty, për shambu, po. Mbetet se, qëre, unë e plakna, po prapë më imi knohet dashuris. Po. Së një knohet për shambu, që apë dyu në i rastis sociali cili ka ndryshu. Së më imi knohet diktaturës, na kena qërë në pjesë diktaturës, një parloj diktaturë, po thomë. Kena jetun qa diktaturë, ta që kënë në sonë, ta që mos jenë në të demokraci. Ja njës mi kënë në demokraci, zotë e din që farë regjimi tjetër vjenë mas demokracisë, që më për mua është kësër demokraci që jenë asët, është ma shumë një loj kapitalizmi i egrë me përzime me, që po dhjo me atë, me feudalizm, që nuk është Kosova s'ko lidhe me demokracisë, se. Në më dhonë, ato të kondrë shumë, po dashuria është e atë mja që jetë, si e në feudalizm, si në demokraci, si në lupë, thashtë, gjithmonë jetë edhe për ata. Njerëzit mund të ashorohet, ka simpati, gjithë mund të diska gjonë, në i tekst mirë me shumë për dikën për në i moment bukur njëtë që është dashuria. Kur peperojnë dashurirë, më kujtu konga që ka qenë shumë hit me Hekuran Krasniqin. Zemra, sa e dona. Kënaqna pak zemrën edhe këndona veç pak në pjesë. Por gjithë shikuu si cilë djenë duke në ndjekur. Po, më rësë. Me janë i spizanë, ozëmë. Zemra, sa e dona. Ti nuk e imagino Zemra sa e don, sa e don Ti nuk e imagino Madhën trupi Madhën shpirti është e mirë Ajo zemrë më kputi Po ti qaj hale E po të pysti o shokurin A e ke pa A është buku si qka qenë Më thuj të lute Më kalzo grejt qka din për të Mi trego gjitha A është lutu Me atë që jetën po kalo Zemra sa e don, sa e don Ti nuk e imagino Zemra sa e don, sa e don Ti nuk e imagino E tjera, tjera.